Kanë filluar punimet për rekonstruksionin e korpsit nr. 3 në qytetin e Korçës. Një investim ky nga Këshilli i Qarkut Korç me buxhetin e vitit 2020, i cili ka një fond të akorduar vetëm për investime. Një gjë e tillë është bërë më di nga kryetaria e Këshillit të Qarkut Korç, Ana Verushi, e cila shpreh se buxheti përbëhet nga të ardhurat e Këshillit të Qarkut Korç, nga detyrimet që ka çdo bashki për Këshillin dhe pjesën më të madhe zë fondi nga buxheti i shtetit. Projekti i parë që po realizohet është korpsi nr. 3 në bashkinë e Korçës. Në komunikim me çdo bashki të Qarkut Korçës, duke i ftuar ato për të sjellë projektet investuese, kemi mundur të ndajmë këtë buxhet në total dhe njëkohësisht të fillojmë procesin e investimeve. I pari i erdhi radha kopshit numër 3, ndoshta pak jemi të vonuar, por situata e krijuar nuk na mundsoi që ne të futeshim në një proces prokurimi dhe sot që po flasim jemi në momentin e zbatimit punimeve për rekonstruksionin e kopshit numër 3. Ka qenë një fond rreth afro 41 milion lekë të vjetra me një përfitues të investitorit me vlerën 31 milion lekë të vjetra. Ky investim përfshin disa zëra punimesh që fillon me punime të brendshme, me punime hidroizoluese, me punime të shtrimit të parketeve në brendësi, po njëkohësisht edhe me sistemin e ngrohjes të këtij kopshti. Punimet po ecin shumë mirë, ne jemi shpresë plot që deri në fund të këtij viti punimet të kenë përfunduar dhe fillimi i vitit 2021 të gjej fëmijët e këtij kopshti në kopshtin e ri të rikonstruktuar. Kopshti numër 3 frekuentohet nga 120 fëmijë, të cilët do të kthehen në ambientet e reja me standarde bashkëkohore në fillim të vitit 2021.